drejt, nëse ç'dosh me kong këtu hesh. Kosovarët në 20 vitet e fundit kanë arrit majat në shumë dimensione kulturore e artistike. Bazuar në ngjarjet e luftës së fundit në Kosovë, regjisori Ilir Blakçori sjell filmin animuar përmes të cilit përshkruan ngjarjet e luftës, por nga këndvështrimi i një fëmiu. Filmi titullohet Clara with a Mustache. Inspirimi këtij filmi të animuar rrjedh nga vetë përjetimet tona në luftën 98-99 në Kosovë. Unë isha vetëm një fëmijë 12 vjeçari preokupuar me botën time imagjinare. Dhe për një moment nga realiteti i luftës, ajo mendje e prishte një fëmijë, u pengua, u ballafaqua me një realitet shumë të hidhur. Besoj që përjetimi i luftës ka lënë një gjurmë të thellë tek unë dhe tek çdo kosovar, dhe si rezultat kjo vepër artistike prek një temë shumë reale të luftës dhe pasojave të saj, por ndërtohet dhe trajtohet me një imagjinat të një fëmiu. Përmes këtij filmi, regjisori është munduar të tregoj vuajtjen dhe sakrificën e popullit shqiptar të Kosovës. Rrëfimi universal në vetën përten dhe rrëfimin e gjithë shoqërisë kosovare, sepse përmes qarkullimit të Klarës shohim një perspektivë shumë ndryshe të vuajtjeve fizike dhe shpirtërore të viktimave të luftës. Regjisori ka përdorë markën gjermane si personazh, duke u munduar të pasqyrojë periudhën e viteve të 90-ta në Ballkan në një mënyrë mjaft interesante. Ideja e markës si personazh kryesor së pari definon një periudhë kohore, një kohë shumë e trubullt jo vetëm në Kosovë, por në tërë Ballkanin. Dyti, ne kemi dashur që filmit të përdor një gjuhë dhe mesazh universal, kështu që kemi krijuar një film pa dialogje, prej ku marka si personazh kryesor bëhet narratori i heshtur i gjitha historive që ajo shpalos, duke kaluar dorë më dorë tek karakteret ndryshme. Ky film tashmë është duke u dhëtuar në festivalet më me renome të filmit dhe me cilësinë që ka treguar është e mundur që të nominohet edhe për Oscar. Premiera e filmit do të mbahet në festivalin prestigjios Santa Barbara International Film Festival në Kaliforni dhe më pastaj do të vazhdoj rrugtimin në Cleveland International Film Festival. Që në të dy festivalet fituesi automatikisht do të ketë mundësinë që të kualifikohet për Academy Awards. Por për ne, vetëm pjesëmarrja në këto festivale është një njohje e pasionit dhe punës së madhe në realizimin e këtij filmi dhe vlerësimin të cilësisë dhe përmbajtjes së tij. Por mbi të gjitha, është një zë i fuqishëm për njohjen e historisë tonë, e cila është sa tragjike e nga një herë vetmohuese, por si përfundim asnjëherë dorëzuese. Filmi animuar Clara with a Mustache është i metrazhit të shkurtër dhe zgjat 8 minuta. Në Kosovë, premiera e këtij filmi pritet të mbahet gjatë muajve të verës.